I min shatin bajins të komunë së drenosit, Mohamed Vrelaku, 4 antar. Mohamedin Shpiskoka është bashortja dhe dy fëmijët e tij. Ajo që ka na pëshojnë këtu është e dhëmshme, se ku po jetojnë. Ma shumë do të dëgjojnë nga bashortja ti, për shëndetje, zërë. Për shëndetje. Emri ju? Jasmi e Vrelaku. Jasmi, që sa kërë jetën e qëtë? Që e 3 vjetë. Qështë të me nësu, që shpesheni një krejtë, me hangën, me pime, veçtë. Të merë, është për s'kem tjetër si veçtë. Qështë e tani? Valla, gjithë qështë. Që shpëmonë. A merë në ndimë për në e kujtë? Valla, ishë s'një e ka pak. Jo, për, sa për me hangën, me pime, ju qanë në këni prëmë. Kështë atje? Ndimë sociale e mërëni? E ke marë, 107 euro. Ta është sociale e kanë qënë në malë, burën, për me klasit. Si të shkënë që ato i kanë fatë në alëmë sociale. Ato një pongë e mërë sa për i dore, sa me nga me fi. Për me marë, u di shka shpisë, s'muna me dore. Së kështë mund t'jo me në po një sridhje. Sa është dhe shtirë për t'ju si në alë? Shtirë bërë, shtirë bërë. Shtirë bërë. Për qa me për dohët. Shtë. E këni bërë kërkesë në komunë për një shtirë? Po, këmë bërë. Po, t'ajta është për që alë. Këtë unë e një mënesën? Jo, fërë. Ka pak dhe djelë këmë gjallarëve, ka pak pare. Sa për me anë e pisë, të të gjallë jo. Një shpi, ma së orë të mërë një shpi jem. A ma një mësë këmë në lune? A lojtë. Jo, që fatë, së këmë ka. Elio, shka do këmë kushtet? Në kushtet e këmë shumë tronda, të merë, përdo për fëmi, edhe për pitnonim. Vida, të mërëtën, se për ndërprejmë fajtë, të mërëtën, se në këmi plumë halëqë. Jo, dhe së më këtë e kurbinë më në marun shpijë. Kë, se këj halosë, pa dhe kurbinë të këmë në marun shpijë. Që shka e më gjallë? Elio. Elian, në kanë arë më të njësë shpijën. Për hajë këtë. Zot, jesh për lepë, zot, mas e më këtë kërë. Amin, për hajë këtë. Vesh me një dhumë, katër antarë, pa asë një kushtë, pa mjetë për i shifë një vetë. Ju u botë se bepë dhe këta po bohën me shpijë, zot, kur mas e më këtë.